është 1 metër e 35 cm. A guzan me zgat? Po, nëse e nxon trupin, se kjo e ka një muskulatur shumë të fort, se kjo me muskulatur, kjo ec, e bon ato. Po, ishme pu dhe, ishme pu dhe dhe këta. E kam lel, që që ka bon, që shëtë saj fort të bon. Edhe kjo, tashti nuk është ka nxon relaxin sa duhet. Po, une ka dalë-dalë do të mundmune, edhe do të shuhim. Va. Peshka kudër. Tash kjo shlirohet në veti ka dole. Mon më thonë atë gjallë. Për më jabo qatë demonstrimin, që unë nuk e kam problem. Oh! Do e ka furë se të njojt i dhonë të ketë. Bravo, bravo, ja se ka shumë është, bravo. Pitoni, ja? Pitoni. O, bo, bajo e. Shumë i bukur, shumë i bukur, shumë i veçantë. Me shka ke lipë po vizlaj ka me zejtin? Kjo e ka bukurin e veti, rigati, une e kom një farbori që elmoje dhe rrugulloj, po është... Qa? Malloj ti i me loqë që isni, kejtë për dujnë o burë. Që kështë e qenë skinë? A me epë? Hatë e mërë. Ja. Hikë që ti a skinë e se publiki. Bravo! Bravo!